Jemi në zonën e Dajtit, këtu e gjitha në kohën e komunizmit ka qenë zonë ushtarake. Sot është tërësisht zonë e banuar, por ka një sekret që sot nuk është më sekret, apo jo, Pavli? Jo, jo, sot është komplet e lirë rruga. Jemi me Pavli Dakon, ish radist, po. Me cilin do të flasim sot për qendrën e ndërlidhjes që nis këtu. Qendra e ndërlidhjes dikur, besoj se ka qenë në gjendje shumë dinjitoze se ç'është sot. Po. Sot është lënë në një gjendje të mjerueshme, të shëmtuar, çka i humb shumë rëndësinë dhe rëndësinë që ka pasur dikur kjo qendër. Të vjen keq? Më vjen shumë, më vjen shumë keq, sinqerisht më vjen shumë keq. Kjo ka qenë një qendër ndërlidhje tepër, tepër sekrete, që pak e din, pak e njohin. Çdo gjë këtu ka qenë tepër sekret, dhe siç e shikoni, këtu jemi në hyrje, jemi në hyrje, pra në tunelin fillestar të qendrës ndërlidhjes. Siç shikoni, terreni është... Si e mban mend ti dikur këtë? Kjo këtu ka qenë një derë vetrat, ka shërbyer si fjetore deri në fund për ushtarët. Ndërkohë, ka një degëzim tuneli atje që ushtarët direkt nga fjetorja kalonin në sallën e në dhomën e stërvitjes, ku bënë stërvitje. Viti i parë dhe viti i dytë i ushtarëve. E gjithë ky tuneli këtu. Pjesa e përparme këtej ishin ushtarë vitit të parë, pjesa e dytë andej ishin ushtarë vitit të dytë, që ishin gati 60 ushtarë. Kur është ndërtuar ky tunel dhe ka qenë i ndërtuar me qëllimin për të qenë një qendër ndërlidhje? Kjo është bërë vetëm për qendër ndërlidhje të Ministrisë Mbrojtjes. Në rast lufte, gjithmonë do ta cilësojmë, jo në kohë paqe, gjithmonë qendra e ndërlidhjes në rast lufte. Në kohë paqe ishte vetëm gatishmëria, mirëmbajtja dhe stërvitja. Pastaj çdo gjë me kalimin në rast lufte ndryshonte çdo gjë. Ndryshonte sepse do kishte aktivitet më të gjatë, më rutinë tjetër. Sa kohë keni ndenjur ju këtu? Unë këtu kam ndejtur 2 vjetët e ushtrisë, që i kam bërë këtu, kam fjetur më këtu. Këtu, dhe si shikoni ka një ca kanale këtu në formë T-je, e shikoni këto? Imagjinoni këto kanale këtu, këto janë kanalet për shkarkimin e ujërave, nga që kullonin ujërat, kishte lagështirë, kullonin ujërat edhe, imagjinoni këtu, këtu ke e flet, por ishin tunele të thashë të qëndrueshëm, beton. Sepse bëhet gjithmonë, duhet mendosh që tuneli ka efektin e kundërt në dimër, efektin e kundërt në verë. Në qoftë se jashtë është vapë, këtu është freskët, në qoftë se është ftohtë, këtu është ngrohtë, në dimër. Kishit fjetoret tuaja këtu? Kjo është fjetorja që atje, deri atje në fund ishin ushtarët, viti i parë, viti i dytë. Edhe kur e shef kështu, sinqerisht të vjen keq. Shpesh herë, zoti Dako, ne kemi treguar vendet që sot i cilësojmë sekrete, por nuk janë më sekrete, siç është ky tunel. Dhe jemi hasur me kritikat, dhe jemi hasur me kritikat që pse i tregoni vendet sekrete. Po, i shërben kujt ky vend kështu? Shkurt, nuk e di kujt mund t'i thuash sekret sot, kur aty kalon çdo njeri, çdo njeri, çdo turist ka të drejtën të hyjë, bile dhe paguan, paguan për të hyrë, atëherë ku qëndron më sekreti? Keq të vjen, sa nuk ka. Të paktën të përdoret për popullatën. Mirëmbaje, me stola, me ca krevate, me ca gjëra. Nuk i dihet, të ardhmes asnjëherë nuk i dihet. I druheni ju një skenari për cilët jeni përgatitur në I druhen dhe i druhen shumë, ato që po dëgjoj sot i druhen, sepse duke ditur të shkuarën, duke ditur mentalitetin e atyre ushtrive, Nuk i dihet. Nuk i dihet asnjëherë. Kjo ishte në kuadrin e asaj që ushtria është për një ditë, ditën e parë. Në qoftë se nuk e për ditën e parë, çdo gjë është e humbur. Mes gjurmëve të shëmtuara të së tashmes, që janë shishe plastike, qese, fshesë me korrent, shumë hekura mbeturina, ka një gjurmë që është e së shkuarës. Që është? Ja, ky është receptori i një telefoni TAE, TAE 43, po ta kthesh nga ana këtu, këtu ka një kanal, që shikoni, ka një çengel, ka pas një çengel kjo, që bënte kalimin, marrje dhënie. Me këtë bëhej ndërlidhja? Ndërlidhja, do më kjo ishte pjesë e telefonit TAE 43. Linja, me linja ajrore, me linjë toksore, po me linjë, me tel, që i thoshim ne. Ju më pyetët pak më parë si u bë organizimi. Tani organizimin duhet duhet ta ndajmë në dy pjesë. Në kohë paqe dhe në kohë lufte. Në kohë lufte ishte rutinë komplet tjetër që është e pashpjegueshme sepse e kuptoni edhe vetë që çdo gjë i ngranohet, çdo gjë, të gjithë flinim këtu me kuadro me të gjithë. Në kohë paqe, çdo operativ i ministrisë që mbulonte aviacionin, marinën, tanket, gjitha kishte të drejtën të hapte një rrjet ose dy, të bënte prova. Dhe ne merrnim dosjen, librin dhe hynim në lidhje vetëm për provë me korrespondentin që mund të ishte divizioni i Kukësit, divizioni i Shijakut, divizioni i Shkodrës, gjithë divizionet me radhë. Mhm. I bënim provë. Kjo ishte e përditshme. Ndërkohë vetë brenda, brenda për brenda qendrës së ndërlidhjes, këtu, bënim provat dhënësat me marrësat, sepse siç do ta shikoni më poshtë, dhënësat janë 1.2 deri 1.5 km më lart. Nuk lejohet të rrinin bashkë. Pse nuk ishin bashkë? Nuk rrinin bashkë, sepse dhënësi ka fuqi shumë të madhe në dalje. Ka, që ta arrijë kudo. Ka tension të lartë. Dhe pse e bllokon marrësin, i krijon zhurma, dhe ti nuk arrin të kapësh asgjë. Dhe çdo mëngjes në orën 8 dhe çdo mbrëmje në orën 8 prap, bëheshin provat. Ai shtypte taston këtu, a dëgjohej relea atje sipër, ke dhënësi atje, qoftë se dëgjohej relea, domethënë që çdo gjë funksiononte në rregull. Po, bëjmë një shembull marrje, si po. është Si është, si thuhej atëherë, si funksiononte, ah. si ishte lidhja? Tani, qoftë se do flasim me, me foni. Mhm. Me foni, çdo gjë thuhet për shembull, po marr një emër, Valbona, jam unë Tomori si më dëgjon marrje. Në qoftë se do ta përkthejmë mhm. në gjuhën telegrafike, mhm. atëherë përdorej gërma V. Gërma V, që do thotë e vini re, vini re, vini re. Përsëritej nëntë herë. Nëntë herë. Pastaj, tre herë përsëritej tre gërmat e para të atij që po i bën thirrje. Dy herë tre gërmat e para të thirrjes tënde, emrit tënd, QSA, që do të thotë përkthehet në gjuhën telegrafike si më dëgjon, në qoftë se do t'i veje pikëpyetje quhet si më dëgjon, në qoftë se do t'i pa pikëpyetje me numër, domethënë që unë të dëgjoj me këtë forcë me këtë. Por, duhet kryesorja ishte pa dhënë shenjën tati ta, që është gërma K, mbyllje, transmetimi mbetet i hapur. Mm. Pra, ai atje nuk të kthente përgjigje në qoftë se ti nuk i jepte këtë. Si dhe unë nuk i ktheja përgjigje pa më dhënë ai tati tanë. Gërmën K në fund. Ishte e vështirë për ju, si ishte? Jo, e vështirë, kur e mëson, të duket e vështirë. Kush jua mësoi ju? Natyrisht, instruktorët tanë, i kemi pasur shumë, shumë të mirë. Shumë, shumë të mirë. Instruktorët i kemi patur të jashtëzakonshëm. Dhe pastaj bëhet rutinë sepse veshi të mësohet dhe nuk ke më të bësh me sa viza ka A-ja, sa viza ka B-ja, sa pika ka H-ja, por kthehet në melodi. Në qoftë se një muzikant ka një, ka një vijë muzikore të gjatë, radisti e ka një vijë muzikore shumë të shkurtër. Edhe krijohet melodia. Në bazë melodisë ti krijon gërmën, vendos gërmën atje. Ju kur erdhët këtu, në çfarë viti? Unë këtu kam marrë njëherë, kam bërë ushtrinë. Po. Në vitin 70, 1978. Kjo nisi ndërtimin në 74-ën, le të themi. Kjo ka filluar në 74-ën. 74-ën ka filluar, domethënë, po formën e plotë, mhm. formën e plotë e ka marrë mas vitit 80. Të plotë që u montuan antenat, u mhm. montuan të gjitha, që arriti kapacitetin e fuqishëm aty ku duhej. E ka marrë mbas 80-ës. Çfarë kapaciteti kishte? Po, kapacitet, e di ku i thonë, e di të mendosh që janë 30, 30 dhënësa mhm. dhe 30 marrësa. Hiq ato rezervë, hiq ato rezervë, ose që dubloheshin. Po, marrësa, marrësa shumë, jo, domethënë, radio ka valë të shkurta dhe valë të gjata. Valë e shkurtër, domethënë, është një, një gjatësi e caktuar. Mendo tani të kesh një aparat marrës me 8 banda, me 10 banda. 10 banda që i bie, domethënë, në frekuencë deri në 32.000, deri në 50.000 hertz, e kupton? Kështu që është gjë shumë e madhe. Ishin shumë fuqishme. Kështu që ju Për kohën ishin shumë, shumë fuqishme. Ju si fillim bëtë ushtrinë këtu? Si fillim bëra 2 vjet ushtri. 2 vjet ushtri. Bëra vitin e parë që quhet mësimi, mësimi zgjaste 9 muaj, tamam sa, sa një, një sezon shkolle, mm -hmm. një vit shkollor, pastaj kalonim në prova në terren, bëhej klasifikimi. Radistët klasifikoheshin klasi 3, klasi 2 dhe klasi parë. Klasi parë gjithmonë kuptohet, duhet të kishte mbaruar inxhinierinë e këto. Klasi i dytë ishte pastaj çdo gjë ishte me me grupe, sa merrje ti në minutë. Por kishte një rregull.